Një mëngjes i bukur me diell, zogjt si cërojnë, lulet e bukura shumë ngjyrëshe çelin petalet e tyre dhe kundërmojnë lloj-lloj erërash. Një rrezë dielli hyri në dhomën e një voglushje të quajtur Ema dhe i ra mu në qërpikun e saj të gjatë të zi. Ajo rudhi me njëherë syrin dhe dal nga dal e çeli. Filloi të buzëqesh dhe hop sa çele mbyll syt, brofi në këmbë. Çeli dritaren dhe mori thellë frym. Vështroi rreth e rrotull dhe në baçën që e kishte përreth shtëpisë, pa një zog të vogël në tokë që po provonte të fluturonte, por pa shpresë. Ema dhe zogu i vogël. Kjo është tema e ditës së sotme, shikues të nderuar, për të cilën do të flasim. Është një libër për fëmijë, i kushtuar pikërisht atyre, edhe këtu në parathënien e vet thotë kushtuar të gjithë fëmijëve që rriten duke dëgjuar përrallat nga nënat e tyre. Edhe pikërisht është një libër i shkruar nga një nën, Servete Mehmedi, e cila është këtu me neve në studio për ditën e sotme, me vajzën e saj Aferditën, e cila ka punuar në ilustrimin e librit. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje dhe ju. Na bashkoi Ema dhe zogu i vogël. Faleminderit që jeni me neve në studio. Faleminderit edhe juve për ftesën. Tani ndoshta t'ja nisim nga ju, keni shkruar librin edhe e besoj që për libra për fëmijë çdo herë vijnë ato inspirimet, edhe pikërisht nënat janë ato të cilat ju qofshin ninullat, po qofshin ndoshta edhe përrallat të cilat i sajojnë në momente në mënyrë që t'i argëtojnë fëmijët, apo edhe kur është koha e gjumit, atëherë janë duket edhe më të shprehura ato përrallat. Si erdhët tek inspirimi? Po me qenë se përgjithmonë domethënë kam pas qef për me lexu libra. Edhe njëkohësisht edhe kam pas qef edhe për me shkru libra, edhe kështu si në fëmijëri kam shkru libra, domethënë tregime, mundesh me thënë edhe pralla për fëmijë, të cilat fatkeqësisht nuk i kam botuar, domethënë edhe nuk di tash për tani edhe ku i kam. Me ardhjen në jetë të fëmijëve të mi, domethënë Aferditës edhe lindës, kam pas qef, domethënë si mi lexu libra gjithmonë, domethënë gjithmonë para gjumit, edhe kështu si i kam nap një dëshirë për leximin e librave, domethënë njënës edhe tjetrës. Me kalimin e kohës, Aferdita urrit, domethënë kryvi edhe dizajnin, edhe më napi një ide, të cilën tha mund të bëjmë një libër në bashkëpunim, unë ta shkruaj një libër, masi që gjithmonë kam shkruar libra, edhe kam lexuar domethënë, edhe tha si unë kam qef mi bëj një ilustrim, pa në rast se je ti aja si ke qef domethënë mi bëj në një bashkëpunim. Unë fillim nuk e morra seriozisht se si kërgja, mi po me ngulmin e saj fillova ta mendoj si ide dhe erdhi deri ke kjo gjë si e kena basi thot një bashkëpunim mirëfill deri tash. Se libër për fëmijë, pasi që keni pas çdo herë dëshirën për të shkruar. Besoj që nuk kanë qenë vetëm tregime për fëmijë ato çfarë keni shkruar. Zakonisht kanë qenë domethënë libra për fëmijë, domethënë tregime për fëmijë. Nuk kanë qenë si thot për të rritur. Ka pas dhe një tregim si thohet i jetës, domethënë të përditshme, por mas tepërmit për fëmijë, sepse fëmijët janë ata të cilët duhet që është në fillim domethënë për me pas edukimin me fillu me vazhdu me libra si thohet, dhe ta kenë botën imagjinare domethënë të zhvilluar si me mujt nesër për me si nimen domethënë në gjitha cilët sferat e jetës. Sa më i vogël fëmia i cili shfleton librat, atëherën edhe i lexon, është për të mirën e tyre. Njashtë, sidomos në këtë kohë, si ka ardhur me thënë deri te digitalizimi i të ngjanave, fëmijët nuk i intereson libri, domethënë çka shef si thohet në biblioteka shumë rrallë vizitohen njashtuesht. Kështu si një libër ishte si thot shoku i jetës, i cili më vonë do ta ndjek gjatë jetës. U desh shumë kohë për ta menduar si temë, se çdo herë duhet të jetë ajo tema e cila është e qelluar për të sjellë vëmendjen tek libri. Nuk ka qenë domethënë një kohë gjatë si thot për të, masi që si inspirim e kam marrë edhe mesën teme Emën, që është faktikisht edhe libra për të, e cila gjithmonë i ka qef kafshët, kafshët shtëpiake normal,
Dhe e kam pasi, dhe me thanë, si inspirim ma tepër e tema, si që i den zoqt, micat e gjanat, atëhera pse e diçka për te, si thohet. Edhe faktikisht me këtë janë marrë parasysh tanë fëmijë tjerë, se dihe se fëmijët nuk kanë frikë, si thohet, për asnjë lloj kafshë, derisa kur fillen për mu rritme se ama voni vjen aja friga, ja pri qenit, ja pri gërvishtjes micave o dhe një gjak, kështu si. Po, edhe në fakt edhe ashtu edhe është, se cili fëmijë, nëse e pyet për diçka, janë kafshët ato, qofshin edhe kafshë tjera, po qofshin edhe zogjët, pse jo. Ema dhe zogu i vogël, duke shumë i bukur kështu si libër. E besoj që edhe regjierë duke me ndihmuar ta sjellin për të, për ato të cilët nuk kanë pasur mundësi që ta kenë në duart e veta dhe t'ja lexojnë fëmijëve, besoj që shumë shpejt do ta kenë. Aferdita, tani flasim pak edhe për këtë pjesën tënde, ishe motivuese, ishe një shtyse shumë e mirë për nënën tënde që të shkruaj diçka dhe të sjell për lexuesit diçka dhe pse jo, që tani kur ndoshta jeni rritur edhe ka kohë pak më tepër, ti kushtohet diçka që ja ka pasion. Flasim këtë pjesën tënde që ke realizuar ti. Po. Si fillim, gjithmonë kam pasur dhe me thonë pasion për artin, për vetë vizatimin. Dhe me mënyrën në cilën unë jam shprehur, gjithmonë ka qenë dhe me thonë kreativiteti jema që më ka shty. Tash edhe me fakultetin që unë e pa ta zgjedh dhe me thonë për dizajn, është njësaj një fushë që normalisht sillet gjithë rreth kreativitetit tim. Si dëshira ime gjithmonë ka qenë që unë të punoj në ilustrimin e një librit për fëmijë. Fatkeqësisht nuk më zhdan mundësia për atë gjë, por unë vazhdimisht vizatime që i kam bërë kanë qenë dhe me thonë të lidhuna me tema për fëmijë, se dhe me thonë e ka qenë gjithmonë qëllimi janë. Si ide, morra dhe me thonë këtë pse mos përpunoj një projekt i cili do t'jeti imi, dhe me thonë të jep vedet atë mundësi që të shprejmë në atë mënyrë që dua. Dhe në këtë mënyrë e kryuam edhe dhe me thonë këtë bashkëpunimin për libër, në të cilin unë janapa e kryova vedit këtë mundësin që të unë vizatoj dhe të punoj në një projekt të cilin unë vete kam dashur. Dhe në këtë mënyrë, unë jam munduar që të përshtas dhe me thonë mënyrën e vizatimit, publiku dhe me thonë të vogël, të vegjëlve, sepse dihet që mënyra krijimit dhe me thonë e punimit nuk është kurrë njëjë sikur se për libra për fëmijë, dhe me thonë janë teknika të veçanta, stili të vizatimit duhet të jetë shumë i thjeshtëzuar për të jetë i kuptueshëm për fëmijët dhe i kapshëm, që mos të jetë tepër i komplikuar, dhe me thonë gjeste të thjeshta, mimika të thjeshta në tiparet e karaktereve, pastaj ngjyra, koloriti që përdoret në libër, dhe me thonë ngjyrat e dhësta që të tërheq vëmendjen e fëmijëve e të tjerë, dhe me thonë ka shumë elemente të cilat duhet përcjellur dhe duhet respektuar për të krijuar një projekt të mirëfill që të them të ketë sukses dhe të përcjell mesazhin e duhur. Ti e ki kombinuar atë pasionin të cilin e ke edhe profesionin në fakt dizajnin me librin. Tani këtu edhe fustanët tek Ema vogël janë të përshtatshme, e kishe thënë edhe me tekstin i cili është brenda librit. Po, do thoja se gjithë secili element përsëris duhet të përshtatet me atë tekstin se çfarë shkruan. Si fillim procesi dhe me thonë duhet të krijohen vetë karakterit që do të sillen gjatë librit, dhe për të krijuar gjithë secilin karakter, për shembull Ema si karakter, kisha në rregull edhe inspirimin nga jeta reale, për shkak të Emës, edhe aty u përshtata pak me tiparet e saj, me mimikat, me gestikulacionet e saj, po në anën tjetër duhet të keni dhe me thonë parasysh gjithçka, çfarë pëlqejnë vajzat veshin, prandaj është edhe një fustan ngjyrë ros, sepse gjithë secila detaj më i vogël, gjithë secili detaj ka shumë rëndësi në vazhdimsi. Normalisht që po edhe janë ndërlidh. Tani jeni marrë vesh shumë mirë sa i përket kësaj pjesës që Servete e ke pasur ide në librit edhe e ke qitur, do thotë e ke shpalosur se çfarë ke pasur në moment. Aferdita është kombinuar me ty shumë mirë. Kur doli si produkt final, fillimisht ju duheni t'jeni ato të parët cilët jeni të kënaqur me atë prodhimin e vet, e pastaj edhe të tjerët. Si ishin komentet? Njëherë na tregoni se si e keni ndjer ju veten pas kësaj, kur e keni parë kështu Emën edhe zogun e vogël, e pastaj edhe komentet e tjerëve na interesojnë, pse jo? Pak kështu, dhe me thanë, masi që kena një gjuhë përbashkët, dhe me thanë shumë mirë kuptohena, si une me Aferditën. Në fillim dhe me thanë ka qenë normal aja se si ka me dash për mu duk vizatimet normal, masi që aja ka pas qef dhe me thanë mi ba dhe vizatimet normal se aja të vizatem shumë ma mirë se sa në paraqitur në këta në liber, ka qenë e mendimi si me nënë thotinan
a i shkja mirë dhe me thanë si vizatim. Unë kishe mi thjeshtëzu i tha që ma tepër, dhe me thanë kishe me qene e pak ma mirë mu thjeshtëzu dhe me thanë mësi i shpër mu për 7 fëmijëve. Edhe jam thotë edhe unë asaj menimit veç mira kishe me qenë mi pa. Edhe kemi basi si dhe me thanë 2 lloj vizatimesh se cili kishe mi shku kësaj librit ma tepër, edhe normal fitej kja, si thotë, si vizatim ma tepër. Pjesa më thjeshtëzuar. Pjesa më thjeshtëzuar, edhe dhe me thanë bashkë si ishpërshtat, si tha dhe Aferdita, ishpërshtat ma tepër ati karakterit. Dhe me thanë, mesën faktikisht e kam kështu në këtë mënyrë, dhe me thanë, gestikulacionet e saj, ftyra, gëzimi, trishtimi, dhe me thanë, shumë bukur i shifet në ftyrë, edhe gjithë cilin vizatim kur e ka ba, bashkë i thoj Shadi, shumë ja ke qilu. Ishpërshtatër e saj. Shumë ishpërshtat e saj. Edhe kështu si finalja, normal se kur u krytë të tanë, atë napim thot për mi ba, thot për mi fotokopju. Okej, në regull, u kryë edhe aja pun, erdi libri, si duke thot në anet, vazhdojnë për manë, ja keni dhe një ndryshime dhe një gjamu ba. Që ta shikni, ka vend për përmirësime? Nuk ka pas nevoj për asë një farë ndryshimet, dhe libri doli normal se të gëzumëna njëna dhe tjetra. Faktikisht nuk e kam besu se kam i bakër gja, pse me thanë, dëshira ishtë një, e mundësia ishtë gjaja tjetër, dëshirë kam pas gjithmonë, par masi që mish në aprasti tash për mi bakët liber me ndihmën e fondit për pakicave, për ministrisë dhe me thanë për fondit e pakicave, si ka napë disat ardhuna, dhe kena ardhir ka aja gjasi ka mujtë mu realizu dhe me thanë dëshira jonë, dëshira ime mas parit, edhe normal si lexuesi e ka prit shumë mirë. Tash për tash sa një ata që i njohin si thohet. Me ato të cilët jeni në kontakte të vazhdueshme. Na ka nap si thot komente ashtu si thot pozitive. Ne i kemi përcjellë përmes rrjeteve sociale sepse tani çdo gjë të kuptomi është bërë virale dhe çdo gjë kemi mundësi pak a shumë të dimë edhe cilat janë komentet. Libri është postuar Aferdita shumë. Është postuar në Instagram, në Facebook, nga prindërit, po edhe nga fëmijët e lumtur të cilët e kanë pasur mundësi kush ta lexojë, kush ndoshta ta shfletoj. Sa ki punuar ti në librin, në atë që dëshiroj kjo të dalë, edhe kjo tjetë ajo me cilën është punimi parë dhe me cilin dëshiroj të paraqitem, por edhe normalisht me interesojnë komentet e të tjerve. Po, pri fillimit e kam pas dhe me thonë një vizion qartë, se si dëshiroj që tjetë produkti final, dhe me thonë si të duket. Dhe duke pas atë vizion në mendje, gjithmonë kam punu dhe me thonë në drejtim, ka qenë procesi gjatë, shumë vizatime fillestare, të cilat janë përpunuar, janë ndryshuar shumë. Pastaj vjen faza ku gjitha ato vizatime janë digitalizuar dhe janë përshtatur në kompjuter, dhe me thanë për të ardhur deri tek dizajnimi i një libri, sepse ajo pika fillestare nuk është as pak ajo çka ishte në përfundim. Por si produkt final jam shumë e kënaqur me të, dhe me thënë ishte gjithçka ajo që kam dashur prej fillimit. Normalisht tham gjithmonë ka vend për përmirësim, po tjetë mundësia që të punoj në një libër tjetër, ndoshta nuk do ta bëja në të njëjtën mënyrë, do të bëja disa ndryshime, por ky libër është ashtu, tamam ashtu si e kam dëshiruar. Ndërsa i përket komenteve, në fillim, të gjithë kanë qenë surprizuar, sepse edhe nuk e dinin që punoja një gjë të tillë. Sa i përket komenteve, ka pas edhe komenteve rreth vizatimeve të tipit po të duken vizatime si kur ti kishte ba fëmija jema, për çfarë arsye i ke ba vizatimet në këtë mënyrë, ose ti ke kry shkollë, pse janë vizatimet kaq thjeshta, ose duken si mi punu disa fëmijë 4 vjeçar. Ai ishte edhe vetë qëllimi im, prandaj ndoshta dikuj edhe i duken të vizatime në atë mënyrë të them edhe qesharake, por kam pasur dhe me thëmë përkrahje të madhe, për njerëzve të cilët e kanë pa librin, shoqënisë, familjarve, se edhe të gjithë përkrahen nga gjithë ato të cilët dhe me thënë edhe ja kanë ofru vetit kë libër, ja kanë blet vegjlit vetë. Më ka pëlqyer shumë përkrahja tyne. Si thave dhe ti, kam qenë unë aja që ja kam shtyr në rrjetet sociale, sepse në ditën e sotit ajo është mënyra më e mirë për të promovuar diçka, po. Dhe i ka ndihmuar kogja edhe shitjes së librit, edhe që të ketë një audiencë më të madhe. Se si fillim kjo nuk ka qenë edhe qëllimi parësor i librit, dhe me thënë që të bam një farshitje prej saj, qëllimi ka qenë dhe me thënë që puna jonë vetëm të mri në masa më të madhe. Dhe besoj se do t'ja arrim asaj gjaje. Kemi filluar, mirë po shkon dhe besoj që do t'arri edhe një audiencë shumë më të madhe. Ta mësojmë, Emës i pëlqej libri?
Kur e mori Ema librin, i pëlqej vetja se si duket në një vit. Pa. Gjasojmë shumë, tha. Komenti parë tha, gjasojmë shumë. Shumë. Edhe Ema është kaq fashioniste. Shumë pa I përshtatet modës. Shumë. Është një libër i cili është i dedikuar Emës edhe gjithë fëmijëve normalisht. Ta lidhim pak këtë lidhshmërinë mes një nëne edhe vajzës së saj, e cila tani është veç diplomuar, ka krijuar jetën e saj dhe ka krijuar atë se çfarë dëshiron të punojë në të ardhmen e saj. Por ndoshta flasim pak për juve dyjave, Serveten edhe Aferditën. Pasi thaç Aferdita si fëmijë ka qenë domethënë fëmijë vogël. Normal se fëmijë shalasi thot për nanën gjithmonë. Ka qenë shumë fëmijë, si thot, i ndigjushëm. Ka pas qef gjithmonë për me ditë gjana të reja. Gjithmonë diçka i ka interesu, nuk ka pritu kur për me të vetë diçka. Ka darë domethënë spjegime, par ja thjeshta, domethënë që dash me ja spjegu mirë se çka ish, pse ish kja kështu gjë, si ja e mi kuptuet edhe nesër, nëse e ke veti për të njëjtën gjë, aja shumë mire ka ditë se çka i ke thënë ti ma përpara dhe ka ditë me ta spjegu dhe me thënë shumë fëmijë vogël. Njëkohësisht dhe me thënë edhe motra jeme, Sabri, dhe me thënë ka pas qef edhe ja gjithmonë mi lexu një sej libra, nëse nuk ishte ke unë, e merrte aja për një ditë dy, si shkonte si thot ke baba jem, aja merrte një sej vazhdonte me atë që ka kam filluar e kënej në shpi, dhe me thënë edhe ja shkonte në panajiret librave, aja ka qenë e para si ka fillu për mi ble libra, edhe ja ka shti, si thohet, një dëshirë për me lexu libra. Edhe gjithmonë ka pas qefër me lexu librat. Edhe normal si fillonte atje mi lexu, atëherën vazhdonte kja une, edhe atëherën tezës vetë ja tregonte tregimin se çka ka lexu. Kuptimin e librit. Kuptimin e librit të tana. Deshta me thënë se dhe me thënë si fëmijë ka pas qef gjithmonë si me shiku gjana të reja, me kuptu gjana të reja. Normal me se ma vonë të u rrit, si nxënëse e shkëlqyshme, dhe me thënë ka vazhdu gjithmonë, edhe i raporti gjithmonë nërmet meje e saj ka qenë gjithmonë i qiltër, dhe me thënë ja veç nan e bi, parashtojnë njësej njëkohësisht edhe si shoqe. Nuk kam shef ala, si thot, kur kërgja pri meje, kam pas qef gjithmonë diçka për me dit, normal gjanat pozitive të tana, dhe me thënë kene pas gjithmonë e të raportin në anë bi, si kështë me thënë, ja bele si kanë qenë në të kohën për para, si këna qenë na në kohën teme. Por tani më të afër. Tani si thot janë, nuk di, bele, nuk jam e vetmja, si e tha me gja, dhe me thanë përgjithësit e shnanet janë shumë atë... Tolerushme, të kuptushme. Shumë atë tolerushme, dhe me thanë me fëmijët e vetë, bele kajnë kohë ma tepër, bele edhe aja gjasi, kur kanë qenë ma të vogël, i ka mungu bele aja ma tepër pri naneve ose babave të vetë, tash dojmë mu kushtu ta ma tepër, dhe me thanë dojmë e nap 100%, edhe se jajna pas i thohet edhe me punë, edhe me të tana, par ke qef si thohet si fëmiste vetë mas mi mungu as kërgja. Edhe je normal edhe gëzushme për gjithë e cilin arritjet saj, gjithë e cilin arritje si e ka pas Aferdita, jam gëzum duket barabar me te, aja gjithë e cilin si ka pas dhe me thanë në shkolla, notat, notimet e gjanat, sa herë si ka fitu notat e mira, apo edhe ndo një hera normal edhe një notë si nuk ka qenë aja knaqon, bashkë si thot kena qenë edhe gëzushme edhe normal se edhe të piklumuna. Tash normal, tash ish rritë si thohet, aja ka kryu edhe shkollën të tana, i tham, tash nuk kam ma stres me ty sa i përket fakultetit. Edhe shkollimit. Edhe shkollimit, tash vazhdo me vajzën tjetër, tash ti ecën... Ti Aferdita tani e lirë, e ki përzjedhur atë drejtimin tënd ku të pëlqen edhe çfarë të pëlqen më tepër. Ai raporti të cilin e keni pasur, raporti i mirë i cili është mes prindit edhe fëmijës së vet, ka ndikuar e besoj tek ti në mënyrën pozitive, tek ti edhe tek shumë fëmijë tjerë të cilët tani edhe janë në një moshë të rritur. Përveç asaj që ka motivuar të lexosh, ta ka atë dëshirën e madhe për librin edhe për leximin, diçka tjetër çfarë mund të mësojmë tani nga ju? Po, mund të them që ma ka napë prej fillimit të dëshirën, dhe me thonë të jem luftarake, dhe me thonë të shty veten gjithmonë për të arritur qëllimet e mia. Kjo ka qenë prej moshës të vogël. Edhe mendoj se kjo është diçka direkte që e ka marrë prej karakterit saj, dhe diçka që mu më shoqëron gjithmonë.
Edhe kjo është mendoj një prej cilësive më të rëndësishme që mua ka përcjell nana, prej feminist. Edhe kjo është diçka më smirti, Po, se kur me ta kesh vlerë, po. karakterin e fortë dhe din se çfarë don nga jeta, atëherë çdo gjë tjetër i del ballë se çfarë na servon jeta. Dëshiroj të ndalem pak edhe tek dizajni. Je diplomuar, dizajnere e modës e diplomuar së fundmi. Shkollimi, çfarë planesh ke, edhe këtë pse jo të zbulojmë për shikuesit tanë? Po kështu, ka dhe më thonë disa muaj që jam diplomuar nga Fakulteti i Dizajnit të Modës. Ka qenë gjithmonë dëshire imje dhe më thonë kam pas pasion për, si shtash, edhe për vizatimin, po pastaj u kombinua dhe me dëshirën time për modën, për stilin, për veshjen, për gjitha këto. Dhe me mungon të ajo që unë të mund të krijoj veshjet të cilat unë i mendoja, dhe me thonë të kem aftësinë të i pruj ato në jetën reale. Ajo ishte edhe arsyeja pse unë e kam shkruar atë fakultet. Ka qenë fakultet dhe me thonë të cilat përveç mësimi që kam ba për dizajnin e modës, kam pas edhe shumë lantë dhe me thonë që më kanë lidhë me pjesë të tjera të artit, që kanë qenë arti, ilustrimi, fotografia, dhe me thonë dizajni digital. Ta kanë qenë gjithë gjana që më kanë interesu mu. Tash pasi që kam përfundu fakultetin, normalisht kam pas koleksionin me të cilin kam diplomu, dhe me thonë që ka qenë kryesisht i fokusuar dhe me thonë koleksion teshash, të cilin e kam punu me shumë dëshira dhe ka qenë një pari dhe me thonë me të cilin unë kam dalë. Po pas asaj dhe me thonë kanë ardhur edhe disa gjana tjera me të cilat jam tip që nuk kam qef të fokusohem dhe me thonë vetëm një gja, dhe t'i vej vedit barjera dhe mos të lejoj vedin që të shprejem edhe mënyra tjera. Dhe me thonë pasioni jem për modën është një, por kam edhe shumë pasione tjera, si që shifni edhe kjo punimi që ka qenë me këtë libër, por të gjitha ndërlidhen njëna me tjetrën. Tash për momentin, si që dini edhe kjo situata nuk ishte, me thonë, në favorin tonë, që mund apo të kryojnë në ndonjë kolekcion tani tri për këtë kohë, sepse nuk janë duke ecur ato gjëra për momentin, por unë pra pa tham nuk i kam vu vedet pa us, jam duke krijuar thjesht në fushat të ndryshme dhe jam vazhdimisht në për punë, dhe sa po m'jepet mundësia dhe me thonë në një mënyrë apo tjetrën, vazhdimisht jam në fazën e prodhimit dhe me thonë. Ndryshon dëshirat, i ketë ndryshme sa i përket koleksionit, tani me koleksionin të cilin e ki pas për temën e diplomës, ki pas një dëshirë, por për çfarë tjetër ke dëshirë që të njohin ty shikuesit, publiku në fakt, publiku i gjerë? Kam dëshirë që të krijoj si dizajner e re të kemi dhe me thonë një stil dallus prej tjerave. Mendoj që kjo është një faktor shumë e rëndësishëm, dhe me thonë kur shifet një punimi imi, një dizajni imi, dihet që është krijuar nga unë. Ajo është gjëja më e rëndësishme, mendoj origjinalitetin, ditën e sotme. Dhe me thonë mos tjetë kopja askujt dhe të kem unë një identitetin tem. Ato me se çfarë unë kam përvuar që nga studimi im, dhe me thonë me ato që kam krijuar, që me të çka unë të identifikohem, dhe me thonë kanë qenë fustana apo veshje të cilat rrezatojnë dhe me thonë me femininitet, me ngjyra të shumëllojshme, dhe me thonë më pëlqejnë shumë ngjyrat në veshje, dhe të kenë atë diçka dhe me thonë që i dallon prej tjerave. Në gjithë cilin rast mund të ketë një element një kolekcion, dhe me thonë që ta bën atë kolekcion të jetë i joti. Gjithmonë janë teme të ndryshme, por besoj se do të krijoj një identitet të cilën mu do të më arrijë të më dallojnë prej të tjerave. Planifikon diçka, e di koha, edhe vete ke thënë, tani është shumë jemi në një kohë që nuk mund të bëjmë plane shumë të mëdha, nuk mund të parashikojmë shumë gjatë, fatkeqësisht, por që e besoj shpejt do të ndryshon. Planifikon Aferdita të dalë nga kjo korniza e malit të zi edhe nga kjo se në çfarë na përkufizon neve, ta njohin edhe më gjerë? Normalisht, po. Aspirimet i kam të mëdhaja, si gjithmonë, por që do shohim sa do na lejojnë mundësit. Unë si që thash edhe në fillim nuk i vej vedit kur barjera, dhe me thonë nuk kufizohem, as me teritorin e Ulqinit, as me teritorin e Malë të Zi, do shohim si do t'i ke mundësit, por pse jo, mendoj si në ditën e sotme, me gjithë mjetet që i kena, dhe me thonë, me rrjetet sociale, me web shopet, mendoj që mund të krijohet diçka, dhe me thonë që mund të arri për tej. Unë kam besim vedi, mendoj që do të krijoj diçka, qoftë një kolekcion, qoftë edhe vetëm një produkt, por që besoj që do t'i kaloj edhe vetë kufint njëherë të Ulqinit, po pastaj edhe Malit Zi, pse jo të më njohen edhe më gjatë.
Besimi është ajo i cili çdo herë triumfon dhe kur ke besimin në vete mund t'ia dalësh gjithë cilës barrierë cila na hasën gjatë jetës tonë të përditshme. Pas emës edhe zogut vogël, Servete çfarë planesh? Se çdo herë është e vështirë të thehet akulli. Tani ke shkruar çdo herë dhe vazhdimisht ke qenë ajo cila ke pasur shkrimet tuaja, por që me emën dole për herë të parë. Pas emës vjen diçka tjetër? Shpresojmë se pa. Dhe me thonë, ideja kam, diçka dhe kam shkru, diçka kam gati, par si thatsh mundësit financiare janë ata të cilat na kena dhe me thonë një barjerë atë, të është shofim e punom. Ato të cilët janë duke na ndjekur në këto momente që ndoshta rastësisht nuk kanë dëgjuar për librin Gjërmë tani, por që përmes intervistës edhe televizionit TEUTA na kanë ndjekur, kanë dëshirë që edhe fëmijët të tyre të kenë librin tuaj pranë vetes. Ku mund të gjejnë, si mund t'ju kontaktojnë, apo tani ulçini vogël edhe paka shumë gjithë njihemi njëri me tjetër? Pa, masi që ja kam lanë në Aferditës dhe me thanë në për rrjete sociale, si thot ma tje për njihen kontaktojnë me te, edhe normal se dikush si thua dhe shoqënia njashtu zakonisht dhe me thanë njashtu jena aty je. Besoj se mënyra vetme tash për momentin është dhe me thanë përmes Instagramit tim, aty ku janë të u batë gjitha parasit. Deri sa të vinte me thonë koha e panairit të librit ku do t'jenë edhe në shitje, por për momentin dhe me thonë është vetëm shitja batë për mes Instagramit tim që është Aferdita Mehmedi. Aty kanë ardhur gjitha porosit dhe prej aty dhe me thonë kam ardhur në kontakt me klientat prapë për sërisit deri të vinë koha dhe me thonë e panairit të librave që do të kemë me siguri edhe një dyqan tonin ku do të ketë me siguri ku do të shitet libri. Ka libra të mjaftueshme? Po, ka pa tjetër, ka libra për më Se çdo herë është ajo që kemi parë shumë vete kanë librin dhe linda jo pyetja, a do ke mundësi që unë ta kem ka sasit mjaftueshme. Ka sasit mjaftueshme. Ishte për mu një bisedë shumë e këndshme. Tani e besoj që ema të jetë ajo e cila ju ka shtyr që të bëni edhe punë tjera më të bukura dhe më të mira dhe delni me diçka tjetër. Të kemi mundësi të flasim edhe të bisedojmë së bashku përsëri. Unë ju falenderoj që ishit me neve në studio. Dhe më bëhet qefi që pikrisht e kemi nisur ditën me diçka që i kushtohet atyre që mos tepërmit edhe i dojmë edhe për të kënë edhe luftojmë edhe nga cila mvaret edhe gjithë bota rrotullohet në fakt e gjithë bota janë fëmijët ato më të vegjëlit. Edhe unë ju falenderoj që ishit me neve. Faleminderit edhe juve për ftesën. Ishte kënaqësi dhe shumë suksese. Shikues të nderuar, këtë mëngjes në studion e emisionit të DITE, Servete dhe Aferdita Mehmedi ishin për të folur për librin Ema dhe zogu i vogël. Është libër për fëmijë, por përveç asaj, përveç librit, kemi folur edhe shumë çka. Ne tani do bëjmë një shkëputje të shkurtër dhe rikthehemi pas pak.